Shkodra e së ardhmes është prezantuar në rajonin numër 4 në Shkodër. Voltana Ademi e shoqëruar nga deputet të Shkodrës dhe banorët të zonës, kanë qenë prezent në mitingun e organizuar në këtë zonë. Kandidati Ademi është shprehur se Shkodra ka resurset më dha dhe gjithë bashk duhet që drejtojmë Shkodrën me transparencë dhe dignitet, ashtu si që meriton ky qytet. Projekti i zhvillimit të bashkisë së Shkodrës, i zonës urbane të Shkodrës do të jetë një vazhdimsi e suksesshme e zhvillimit të ekonomisë, të infrastrukturës, të mirëqenies, të jetës më të mirë, të sigurisë së qytetarëve tanë. Unë kam disa projekte përveç infrastrukturës që do të ndikojnë dukshëm në mirëqenien dhe jetën ekonomike e sociale të familjeve tona. Mas dy vitesh në një situatë më të varfrume, bahet prioritet investimi direkt në ekonomin dhe në jetën më të mirë për familje. E kështu unë du me i përmen sonte. Ne do të vazhdojmë të shërbejmë si familjeve në nevojë, në qanat komunitare dhe një e tillë do tjetë në rajonin nr. 4. Bahet fjalë për një qendër që do të shërbejë njerëzve në nevojë, me vështirësi ekonomike, të cilëve do t'i mundsojmë një mbështetje përtej asaj që marrin, që është nima e vogël ekonomike. Do t'i mundsojmë që të mbështesim nga afër për problemet e tyre sociale. Me izin e 1 qershor ju keni të drejtën kushtetuese të drejtoni qendrave të votimit për të shpreh vullnetin tuaj të lirë, pa cënu nga askush dhe nga asgjë. Për 4 vitet e ardhshme, vendosni për mirëqenien e fëmijëve. Vendosni për mirëqenien e familjeve. Vendosni për rritjen e ekonomisë. Vendosni për rritjen e punësisë. Vendosni për iniciativën e lirë. Vendosni për taksa më të ulta, për tarifa më të ulta për shërbimet që ne do t'i ofrojmë në nivel vendor. Unë kërkoj mbështetjen tuaj me 21 qershor. Votoni numrin 3. Pa dyshim votoni Partinë Demokratike. Numrin 5. Pa dyshim votoni për Shkodrën e Sarajevës. Pa dyshim votoni për Shkodrën e familjeve tona. Pa dyshim votoni për Shkodrën e fëmijëve e mirëqenies tona. Pa dyshim votoni për një punësim, për iniciativën e lirë. Pa dyshim votoni për punën, për dignitetin, për vlerat morale, kundër korrupsionit, kundër krimit. Të gjithë bashkë me 21 qershor, pa dyshim votoni Partinë Demokratike. Voltana Ademi tashmë ka nisur turin e takimeve në një formë tjetër, me anë të mitingjeve në takimet mëdha me banorë në gjitha zonat, duke përcjellë mesazhe për zgjedhjet e 21 qershorit.